Autoritetet e sigurisë në Francë kanë përfunduar një hetim gati 6 mujor nda një bande duke arrestuar 8 shqiptarë, të cilët si veprimtari kryesore kishin trafikun e drogës dhe të armëve, sipas policisë në Clermont-Ferrand. Gjatë kontrollit antarëve të bandës në provincën e Auvergne pranë Lyonit janë sekuestruar 2 kg heroin dhe 70 g kokainë me vlerën 115.000 euro. Mendohet se banda u liqen nga dy vëllezër shqiptarë dhe antarët e saj varion nga mosha 20 deri në 30 vjeç. Hetimi kishte nisur pasi autoritetet e Clermont-Ferrand në datën 25 shtator 2013 kishin arrestuar një person të droguar gjatë kontrollit të banesës së të cilit ishin gjetur dhe sasi kokaine. Sasia e madhe e heroinës dhe veprimtaria e tyre intensive në një harg të shkurtër kohor tregojnë se mafia shqiptare ka rritur prezencën e saj në Francë. François Bernard, i policisë së Clermont-Ferrand, tha për mediat franceze se në shumë qytete të Francës është instaluar një rrjet i tërë mafiozës shqiptar, të cilët merren me trafikim lëndësh narkotike si dhe me prostitucion. Është një rrjet shumë i organizuar dhe është tepër e vështirë për të gjetur rrënjët e tyre për shkak të gjuhës, pasi ata nuk flasin frëngjisht.